Nëse pini kafe në mëngjes, duhet ta dëgjoni urgjent këtë lajm. Për shumë prej nesh kafja është më shumë se një pije, por ja çfarë ndodh me trupin ton disa orë pas shijimit të filxhanit të kafes. Në 10 minutat e para kafeina hyn në sistemin e qarkullimit të gjakut dhe zemra juaj rreh dhe shtypja e gjakut fillon të rritet. Në 20 minuta do të filloni dhe të ndjeni më të përqendruar dhe kështu do të shikoni se më vonë do të ndjeni më pak të lodhur. 30 minuta, trupi juaj fillon të prodhojë më shumë adrenalin dhe kjo mund t'ju dërgojë një vizion më të mprejtë. Në 40 minuta niveli i serotoninës fillon edhe të rritet. Në 4 orë kafja mund të rrisë shkallën në të cilat qelizat mund të lirojnë energji. Në 6 orë kafeina shkakton efektin e urinimit. Përveç ujit, trupi juaj humbet edhe disa vitamina dhe minerale esenciale dhe kjo mund t'ju dërgojë në një çrregullim të metabolizmit të kalciumit.